Shkolla nëndvjeçare Ademgjeli në Fushkëruj, ndonëse në fillim të vitit shkollor, është në një gjendje të keqe. Ajo është vendosur në ish gjimnazin e këtij qyteti dhe dritaret thuajse nuk kanë xhama, pasi janë thyer me kohë. Plerat mbulojnë mjaft hapësira të oborrit të shkollës, ndërkohë që banjot janë në gjendje të tetë amortizuar e në kufi të një burimi epidemie. Për më tepër, mungon ujë pishëm. Dyert janë të rënuara e muret të degraduara. Kjo gjendje skandaloze në fakt është trashëguar nga ish gjimnazi, por ajo që të bën përshtypje është fakti se si drejtuesit dhe drejtorisë arsimore rajonale në qarkun e Durrësit nuk kanë marrë asnjë mas për të stabilizuar gjendjen dhe mësimi të fillonte normalisht, pasi kushtet në të cilat është shkolla sot nuk mund të lejojnë zhvillimin e mësimit. Rrjeti elektrik i ndërtesës është tërësisht i amortizuar pa çelësa e pa priza për të llampat të thyera. Të gjitha këto përbëjnë një rrezik për jetën e nxënësve. Ndërkohë që mësuesit dhe prindërit detyrohen të kryejnë punë vullnetare në të mirë të fëmijëve të tyre. Bazën materiale të shkollës në vitet e kaluara nuk ka pas bazë materiale. Për sa i përket orës së edukimit fizik dhe ne i kemi bler ato me kontributin ton. Unë për veten time i kam bler vet me lekët e mia. Simet është fillimi i shkollës, nuk e di se çfarë do të bëhet, por ne i kërkoj drejtorisë arsimore, seksionit arsimit të rrethit, që të na ndihmojë me bazë materiale për shkollën, e cila është e domosdoshme për mbarvajtjen e mësimit. Një bazë të thjeshtë materiale, sepse edhe kushtet e shkollës që ne kemi lëvizur nga një shkollë në tjetër, e kanë orientuar disi punën domon, se kemi qenë në ambient tjetër. Siç e dini, shkolla jonë ka ndryshuar 2-3 herë vend, dhe për këtë arsye duhet një bazë e thjeshtë materiale që të shërbejë sa më normal orës së mësimit. Dhe indoor me këtë shkollë, sa ujë s'ka, ka kushtet janë fort mira. Gjithë prindrit e tjerë, jam një prind që kam fëmijën këtu në shkollë. Krahasim me shkollën tjetër poshtë, është ndryshe me kushtet e mjedisit. Banjot e erë janë skandaloze. Oborri po gjithashtu i pashtruar. Xhamat. Ambienti është më i prishur se sa shkolla poshtë, jo i sakt. Deri vjet ka pas disa kushte, tani nuk ka absolutisht. Banjet janë skandal, bankat janë skandal. Xhama pothuajse s'ka fare, domethënë edhe pak po vjen, po mbaron vjeshta vjen dimri edhe nuk ka kushte. Shkolla nuk plotson asnjë parametër për të qenë shkollë. Mësuesit thonë se gjendja ka qenë shumë e keqe, por ata vetë bashkë me prindërit kanë bërë përpjekje për përmirësimin e saj, ndonëse jo të mjaftueshme.